Adine, unë në Zvicër, para se me artu, kam punuar me refugjat Kosovës, ose me mërgjimtar të Kosovës, edhe të Macedonis. Edhe ata në qëtë kohë, femrat kanë qenë shumë ma tradicionale, veshur, për shemble dhe qështu. Kur kam hinë herën e parë në Kosovë, në Prizren, kam pas shok kulturor, se femrat kanë qenë shumë moderne, shumë me mini qësi, që kam pas krejt jetë imazhin në kry, adhin se qka shoqëria këtu. Ama natyrisht e kanë ndalimet madhe, katë mirat edhe të këshiat në për dy anët. Në Kosovë, qka po më pëlqen ma shumë të është jeta familjare, qështë edhe ne, kur jemi këtu, tonë kohën jemi bashkë me familjen e Gencit, qështu po më bushen mi të dyat bateriat për dimrin në Zvicër.